Edi Rama ishte në palatin e Lize në momentin që Albin Kurti nominohej për kryeministër. Ka folur për Kosovën gjatë takimit me presidentin francez Emmanuel Macron dhe nuk ka thënë asnjë fjalë për rrisim politike që sillte Kosova pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Ka folur para gazetarëve pas takimit me Macron dhe asnjë fjalë për qeverinë e re të Albin Kurtit. Është kthyer në Tiranë dhe ende nuk ka shkruar një rresht për formimin e qeverisë së re të Kosovës. Nuk ka mbetur asnjë lider shqiptar në të gjitha trevat si në Tiranë, Maltëzi, Preshev, Maqedoninë e Veriut, Diaspora apo edhe lider europian që mos të shkruajnë dy rreshta për Albin Kurtin që u bë kryeministri i Kosovës. Edi Rama, që për çfarë nuk shkrua në rrjet, nuk ka hedhur qoftë një gër, një urim sa do të shkurtër, qoftë dhe si detyrim kushtetues i kryeministrit të Republikës së Shqipërisë. Nuk është as pak i çuditshëm ky qëndrim, duke parë natin dhe mlefin e Edi Ramës për Albinin, një mlef që i ngjan atij të mikut të tij Hashim Thaçi, e ku edhe Babloku po noton në këtë këneti nati. Por nuk justifikohet qëndrimi kaq skandaloz që nuk e ka bërë as Ramiz Alia, i cili e mikpriti Ibrahim Rugovën me nderet më të mëdha shtetërore. Edi Rama kishte një fat të madh dje, pasi ishte në një kancelari shumë të rëndësishme, ku mund të fliste shumë për Kosovën, zhvillimet politike atje, ndryshimin epokal dhe gjeneracional që pësoi Kosova, duke sjell një mundësi të artë për proceset politike në Ballkan. Edi Rama, që lobon edhe për kompani apo emisione tallava televizive, nuk tha gjysëm fjale për kryeprocesin politik që po ndodh dhe dje në gjysmën e kombit të tij e në të gjithë rajonin. Ky është një veprim diplomatik i pafalshëm për diplomatin e madh Edi Rama. Është një nga ato zhvillime që mund të cilësohen të pafalshme, të paarsyeshme dhe politikisht të dënueshme. Lulzim Basha normalisht dhe korrektësisht uroi krijimin e qeverisë së Kosovës, një veprim që e bëri Ziadin Sela në Maqedoninë e Veriut. Shaib Kamberi në Preshev, Dritana Bozovici në Podgoricë, mungoi vetëm Tirana zyrtare. Madje asnjë rresht nuk ka shkruar edhe Olta Gjaçka, ministra e jashtme, e cila ka edhe një arsye tjetër pasi një shtetase e Shqipërisë është emëruar shefe e diplomacisë së Kosovës. Gjaçka është transferuar në Kolonjë dhe ka zënë vendin e kryebashkiakut Clown, që është rikthyer në skenarist i emisioneve humoristike në Tiranë. Çfarë palaçolloku shtet? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.